Jan? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kush është me neve? Nica, nga Gjironi. Ilza, po? Adjel. Nica. Miksa, po? E kom problem këtë edhe një herë dhe e kemi qëllu, po mirë s'ka lidhje, mirë se vjen në Radioaktiv. Temën e te? Po, edhe shumë bukur, si ti, edhe shumë... Faleminderit. E arsysh me mu... Më diskutu, në letrën e gjeni prezër, unë hala koku për me pas vajtën maturante, po kam qenë gjenërata 2003-2004 që kam qenë maturante, të më dha një si shto prezën që e maksimum në qëtë një i vetë, më dohë mirë, më së në kur gjë, të më dha në së një minimizu shpenzimet, po me qenë sa me knoqë si një vetë, unë kam qenë një tip që e ku marë qëtu shto cënë që e kam donë, dhe më thonë të e kuptu që është një mbranje, nuk ka rëndësi, se ta është për shofë, faktisht për shofë, vjetën sociale, po ne mundësoj me po pak ma shumë blet emri, blet brendi, pakuhet brendi, jo dukja, dhe më thonë duhet pa tjetër me qenë brend, duhet më qenë pa tjetër, duhet më qenë dizajneri, famshëm për më qenë veshja, famshme, unë këto nuk e kom pas, dhe se kam qenë ndonë të shumë e njërë, unë për shambull, pa shumë i kom kushturën si knasis, me kalu njërë, me qenë mate bukur, dhe më thonë, kjo ka qenë jo, që kemi shku këtë, po realisht, kanë qenë shpenzime minimale, një veshje që shi i takon një maturantës, të më thonë të mëse nga tru eventin se ku jeni të shku. Kjo është, po, unë përvete, ndërshëta dikujt i duket, e pse këto që e kanë kryta është duhet me na gjyku neve? Jo, nuk për gjykoj, unë nuk për e tham që nuk duhet më mbajtë, unë nuk për tham që nuk duhet më duhet bukër. Po, ti, unë kam po, dhe 3-400 euro të regullu, vetëm, plokët, grimi, me kako, po, këto, të zënë, kjo mund duke të absurde, dhe të më thonë, kur të grumbullohet në kjesën e shoqëris, nuk është që ka nga i duke dhe qanë. Kjo është, të më thonë, për këtone, e inkurajoj qëto maturan, që shpenzimet më mirë të dedikoj diku tjetër, dhe ti merë ato, se sigurisht, unë fatjesisht në ditë, jenë një shushë në Kosovën i prindë është ato time dhe bërgjë, nështë ato të hinë edhe minus në rogë, që finjave të musiket, po edhe nëse i kohë ato parore le të destinon dikun tjetër, le të bëj një otem. Unë nuk jam kundër një otimit, nuk jam kundër një avanturët që mundet me përjetu njëri, po jo në shpenzime enorme për një mbranjës maturës, le duket bukur, është 17 vjetë, ka dhe që të veshë dhe të jere bukur, që dhe që të rekullohë, do duket bukur se i shkëllqen tejnë, i shkëllqen gjithë shka, të është një 18 vjetë, kështë unë për këta jam, po, për këta jam se, nështë a gjykomi për jasaj që na kemi kalua dhe ju, tash për nga gjykomi njëve, unë po thëmë që kam shpenzu, po, tash e ashtë shme, gjithë shka e duhur, gjithë shka e nevojshme, pa exageru. Po, jëmë knoqë shumë. Po, pikrish. Jëmë knoqë shumë. Po, se atë veshë të kime ekspozuna për jetët sociale dhe nuk keme veshë ma. Këtë ta garantaj që nuk keme veshë ma. E sigur. E kjo është në vimë, në të më thonë, nështë a i një për të prindit ma shumë të që duhet të të letë, në vimë, në të më thonë, kjo është një pashin... Shpenzime për një natë tjeshtë, shpenzime një natë tjeshtë. Kjo është, prind jemi edhe më të mire në dojmë për trupin e fëmijëve tanë, po jo ashtu, dhe më thonë po shah, fatkesesh po shah. Unë zakonisht kur ndalëm dhe flasim, ndërsa u gjata pas, kur ndalëm dhe flasim për shembull me student, me maturanta, gjithmonë e jekli ato, që ti veshja nuk të pasqyron ty. Nuk të pasqyron ty, apo më kuptan, ti nuk mundesh me tregu botës, unë jam fashionista, unë jam, dhe më thonë ti kalzej, kalzej atributet e tu la në tonë tjetër, ju me një veshje, kjo për njëna. Po, pikrisht, është i gjatë, pastaj ajo lista se qka të kontribon që ti me qenë një personalitet në krejtë kuptimin e fjallës. Sigur e se e dim që një maturant ka shpenzime shumë, shumë. Dhe më thonë, kjo është që se mos me... Arsyshëm, do me thonë. Me arsyshëm, atë paroku e jepë se dhjetë, më thonë, mund, dhe më thonë, sa gjakë të duhet, paroja në Kosovë.
Shumë e qartë, shumë e qartë. Të falenderoj shumë, falenderit shumë. Unë të përshëndes shumë. Edhe juve, kalof shumë mirë, ciao. Tung tung. Shumë falenderit, ciao. Tung tung. Është kënaqësi kur kemi dëgjuesit.